Jemi pjesë në tre dhe të fundit. Zoti Shehu, do doja ta njëse me ju pas po, eron, ishe shumë, temi e rëndë e rëndësishme ta të gjukojnë tjerë, dhe ishe ju thatë që ka një ullet drastikët bugjetit të qeverisë përse e përgjën infrastrukturës? Po, e, këtë argument isha duke trajtuar për faktin se e, kjo qeveri ka ardhë në, në, në pushtet për ato premtime të bujshme që bëri në vitin 2013. Por, naturisht që në qoftë se uh, premtimet betë në betën e letën, në qoftë se nuk vë para në bugjetin e shtetit, naturisht që pastaj uh, premtimet në besin në kuadrin e, e, e sloganave dhe të deklaratave politika për po elektorale. Dhe Zoti Ministrë këtu pavarësisht se, se u përpoqë që unë të mos dëgjosha, unë përsëri, por i këthehem të kato që përthoja, se që kur është ullur në karike, bugjeti për infrastrukturën është ullur në djeshëm. Në vitin 2014 ka patur vetëm 9.5 miljard lek për infrastrukturën rrugore. Kur shpenzimet minimale gjatë periudhës së qeverisë së Partisë Demokratike kanë qenë 18 miljard lek, ka pasur edhe 25 edhe 28 pa, miliard. Ka ngarë me 50%. Lek. Pra 50% po të marrin vetëm e, nivelin më të ulët. Dhe gjithsej në shkallë vendi janë bërë 100 milion lek më pak investime, sepse Unë i shikoj në shikoj gjërat në kontekstin e përgjim të zhvillimit ekonomik të vendit. Së mund të thua që që unë bërë një kontrat mirë me, me airport partners dhe kësë është qesi zgjidhës. Tjetër, në 2015 kemi të njëtën situatë, vetë bugjeti minisit, kër është bërë i shikimi bugjetit, janë ullur 2.8 miljard lek në ujësjes kanalizime, sepse vjetë qëllimisht këta mashtruan qytetarët duke miratuar një budget të rritur për ujësjes kanalizimet, vetëm se ishin zjedhet lokale. Dhe në rishikimin e budgetit, 2.8 miliard u ullën nga budgetin nga programi i ujësjes kanalizimeve. Nga rrugët nacionale, janë shkurtuar 1.8 miliard lek vjetë, pra ishin budgetuar me të ullëta, por edhe gjatë vitit kanë qenë objekti i goditis. Pra nuk kanë qenë prioritet investimet. Në prioritet, apo para? në vitin kjo... 2000, jo, nuk kanë qenë prioritet, sepse të mash një pikë 2 miliard lek uhum. borgje, nuk më thua që s'ke para. Dhe i kanë përdor parat për të bërë i bursime të vëshëje. Dhe pse s'kanë para? Prit të të mund është i 2016, 174 milion dolar është më pak i gjithë bugjeti i investimeve dhe të shikojmë të shifra ndodh buxheti i Zotit Haxhinasto nga 35.5 miliard që ka qenë vitin e kaluar i buxhetuar si vjet ka 19.8 miljard lek pra gati gjys për gjysë është kutuar buxheti tjetër nuk ka para thatë ju ka para por parat të shkojnë për ato që i shikojmë ne shikojmë palmat shikojmë qendrat e qyteteve me shumë investime bën fondi shqiptar i zhvillimit sepse nuk ja beson Zotit Axhinasto kryeministri. Pra ka një dorë, sepse me ndonë që duhet fitojnë të dy palët. Dhe njëra palë përpi që të fitojnë me atë pjesën e vetë, dhe Kryiministit është i përdorë fondin shqiptar të zhvillimit si leve e ti, qendat e qyteteve, që kanë konsumuar pjesën më të madhe të fondeve të investimeve, kulla e korqës, palmat që i shikojmë zë ditë, por leta ilustre me disa shifra. 60 milion dolar shpendzohen për i konstruksion e zyresh dhe partia demokratike i ka nëzirë rast pas rasti. Janë 25 projekte për e godinash. 25 projekte. Tjetër, përvesë se kanë munguar prioritetet, investimit janë të sobzuar, janë 1.300 të ashtuqyutëra projekte në listën që kanë sielë në, në parlament. Dhe ministri i sotëm i financave, që ishte ministri ekonomis, a i ka qenë përgjës për menagjimin investimeve. Por investimet shkojnë nga shkonë ministri, pra këtu nuk ka standarte menageriale. Ishin në misin e financave, i mori minisi ekonomisë. Ta një që minisi ekonomisë u bëjë financave, investimet, përgjësit investime shkon nga ekonomia, tek financat. Pra ne bazohemi tek individet, ne bazohemi tek lidhjet e shkurtëra, ne bazohemi tek interesat. Pra, tjetër, euh, minisi ekonomisë, kjo që themun, ka 20 milion dolar vetëm për vete. Sepësi u thatë s'ka para, ka para. Dhe qëfar bënë me këto, këto lekë? Bënë publikime, bën studime, bën regulore, bën reklama ja shtetit, të gjitha këto i konsideron investime. Pra në vend që të qëkojnë të bëhen rrugë, në vend që të bëhen ujësielësa, qeveria pra i qonë parat për nevoja sekundare, apo nevoja që mund të përbalon me format të tjera, për cilat ka asistencë teknike. Trim të kjo, atër e zotë i shëhu, trim të kjo e... Shë që, ta përta bjëdur, do të thëmun që në qoftë se qeveria do të kishtë vullnet, Vonetë të tre duke vënë para për rrugët, për shkollat dhe duke realizuar projektet. Dhe unë nuk e justifikoj qeverinë që kemi parë pogradecin për të gjithë edhe ju mund të keni shkuar, çfarë reklame i bëri pogradecit? Nuk është e përfunduar. Quk ushtaft ploc, sa kanë ngul kazmat, akoma nuk bëhet asgjë. Rruga Elbasanit është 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 monument i gjalli, i paaftësisë dhe i abuzimit të të qeverisë. Po rruga Arbrit. Pse s'e thlet ministri? Prapë me kinezët ka pas përgjësin, si pas ligjit, që brenda dy mujve të silit në parlament të, atë vlerësimin, se do të merit një grup ekspertësh, që e keni marrë me sa di unë që në shtatora, për po që në gusht, dhe brenda dy mujve, ju duhet kështë cilë propozimin. Bërë heshtje, Fshihni një kokon. Oke, okay. atërë përgjigja për sotë e minister, për ju shtojt e një tjetë, sotë e minister, e një kritikuar shpesh se në vëqët fokusohenit e rrugët, fokusohenit e sinjalistika më shumë. Po, pa, pa Sinjalistika ka tjenë për e të Sinjalistika, shkoni shikoni sinjalistikën deri në qaftë kasharit. Rruga, ose si tu është autostrada e Shqipëris, pa mbrojtë janë sore me ato gurat, se që e qujnë në një, nuk i di, edhe vetëm, ka pas vetëm investime për luster. Investime për për... Unë besoj që keni shumë kritika, po keni pak minuta për të përgjishu. Po, do më, më ruani, besoj, do më mbroni pak nga zhurmusët në qofë se shprejme. Qofë se të fisë një drejt, unë... Um, qështja e... Qështja... Po përgjistë e... ty në investimeve që si ke bërë, të kanë munguar parat, sa projekte ke bërë... Qështja, okay. qështja investimeve... Qështja oh. investimeve në infrastrukturë është një problem që e ka gjithë bota. <coughs> Nuk mund thot asë një qeveri, asë një vëndit botës që ka parat një për të investuar në infrastrukturë sigurisht që jo faktet e bugjetit janë, janë faktet e bugjetit, jo të... faktet e bugjetit janë faktet e bugjetit dhe këtu nuk mund të diskutohet. Por problemi është se si përdojnë parate bugjetit. Të thash, i ke të zëzuar, i mi e të zëzuar, të thash Koncepti i kësaj qeverie dhe i transporte. Dhe janë rrugë, si janë rrugë, janë rrugë, si janë rrugë, dhe imisis transporte. Po përgjitët naturisht, po. Êshtë i tjilë që e para të administrojë më mirë budgetin, jo duke kryuar borgjët jarëzakonçme në kurris firmave ndërtuse, u tha, është e sakta, jo, është janë 120 milionën dolarë që ishin borgjë që financojëshin nga vetë të mbanitë ndërtuse. U mërtë me, me gjera tjera, këtë ku kaj borgjë që mërtë? Së fitë shumë e madhe ishte përfundimi fundimi veprave, sepse ishin hapur vepra edhe me 1% të vlerës të kontratës, le pasaj këshu financime nga 5% dhe 10% në vit, që do të thot që 5% do të thot për përfundoj dhe pra për 20 vjet. Pra këj koncept u ndryshua krejtësisht. Dhe u shkua që njërë përgjitare të përfundoheshin ato segmente rrugore, ato dhe pra në përgjësit e infrastrukturës të cilat ishin më pran përfundimit. A, a ishte mjaftushëm bugjeti? Nuk ishte mjaftushëm bugjeti, dhe nuk është bugjeti mjaftushëm. Por, mbi infrastrukturën fizike që mi u shpjegova, ka edhe një përqasje tjetër të të nga ana Ministrisë Transportet dhe Infrastrukturës dhe kësaj qeverie, që nuk e konsideron të përfunduar punën kur parat hidhen në objekt, pra kur hidhet investimi atje fizik po në, leksionë, në formën, Ministr, në formën e, e, e asfaltit, apo të gurve, apo të betonit, apo të hekurit. Por shërbimi. Dhe ajo që gjetëm ishte investime shumë të mëdha, vërtet, por të palidhurat, pa përfunduara, jashtë standartit, sistemi ujësirës ashtë pa lidhura jashtë funksionit. Tani, kjo situatë duhe rrgulluar, pa tjetër, dhe së pari duhe rrgulluar, duke përfunduar, duke bërë funksionale, duke ofruar shërbimin, dhe kjo ka qenë në thelbë të investimit, që investimi të ofronte shërbim, jo vetëm të logarite statistikisht që ishte realizuar të shërbim. Kështu u bëme rrugët, kështu u bëme ujësirës kanalizimet. Tek rrugët ka dhe diska shumë specifike. Jo për mëndët, është që është ja? e sinjalistikës, por dhe mirë bajtjes që jo gjithë kushe për mund. Mund vjen shumë mirë që disa media janë bërë shumë të ndjeshme nga qështja e sinjalistikës, edhe shofë shpesh her emisione kritike, po qështja e sinjalistikës ka dy vjetë që diskutohet. Nuk është diskutuar mërë para. Êshtë mirë mund të ketë një rritit të ndjeshmëris, po ka rritit të ndjeshmëris pikrisë se u vendosë si prioritet nga ana e kësaj qeverie, nga ana e kësaj ministrie. Dhe fakti është që janë investuar trefish më shumë në mirëmbajtje. Fakti është që janë investuar rreth 30 milion dollar në sinjalistik. Imagjino si kanë qenë rrugët tona pa asnjë tabel, pa asnjë vizim. Kështu që qëllimi jon do të vazhdojë të jetë që ne vërtet do përfundojmë rrugë, do ndërtojmë rrugë. Edhe jemi duke bërë një punë, do thoja, shumë të mirë në drejtim planifikimit të, të investime tashme. Edhe në dritën e procesit Berlini, që në nuk e përmëndëm këtu, po është një nga ushtrimet më të rëndësishme që po kalon në rajoni, sepse po konceptohen ato segment rrugor të cilët do të tjenë pjesë rrëtit e Europian të rrugve, edhe të rajonit, po edhe rrëtit e Europian. Pra, uh, përveç këti, këti planifikimi, doja të thoja, që fokusimi yn tek shërbimi, tek siguria rrugës, tek mirë mbajtja, besoj se ka një efekt Pse s'kan ullur aksidentet nga përmisimi statistikës që si po kene përgjurë? Për po, si duket... Jo, pse janë ullur aksidentet? Kjo është tabela e raportit për është për tullur aksidentet. Aksidentet janë rritur. Atëher, ku sinjalistika? Ja, në vjoj 2 lux e nën... Janë kemi parë me sytonë aty... Të vdeku në rrugë e Shqipërisë, kanë qënë 378 vetë. 2009? Në 2009-ën. Sot janë 270. 270. Pra këto janë jetë shqiptarës të shpëtuara nga investimet që janë bërë, nga përmirësimi i sigurisë në rrugë. Tani të kalojmë tek mirëmbaj. Edhe kështu do të vazhdoj, do të vazhdojmë të, vazhdoj, të investojmë në, në sinjalistik sepse sinjalistika është përfundimi i investimit në rrugë. Nuk mund të ketë rrugë me standard pa sinjalistik. Tani të vazhdojmë të. Po të një duhet të kesh rrugët mbrapa vjen sinjalistika më Zotë ministër. Të mbarojmë atë që të shohë se dh do të mbyllësh. Tani të vazhdojmë për për të rreshtuar një seri me. Do për të bërë leksione nuk ke për për ato që ngrita unë aktualisht, nga vlerësimi që kemi të bërë e bërë rup, situatës në mbajtës në vëndë, duhet të vënd, maron... investojmë rrëth 80 milion dolar për të vendosë rrugët në një mbajtit që ndërushme. 80 milion? 80 milion dolar. Pse? Sepse nuk është respektuar koeficienti i duur i mbajtis rrugët, pra janë investuar shumë, por janë lënë ështëtun, më shirtë fatit. Pa mbajtje rutin, dhe tani kemi këtë faturë që halët investojmë edhe 80 milion të sjellim në gjendje normale për të mirëmbajtur pasaj në mënyrë rutinë. Kjo gjë s'do ndodhmë. Dhe fakti më konkret, më evident është që kjo qeveri ka konceptuar një projekt madhor së bashku me Bankën Motorore, investim rreth 130 milion dollar për të mirëmbajtur pjesën kryesore të rrugëve të vendit. Dhe jo vetëm për të mirëmbajtur, por edhe për të plotësuar këtë gropën e madhe që trashëgojmë nga mungesa e mirëmbajtjes së rrugëve. Pra, qëfar ka ndodhur? Përveç faktit që nuk ishte shërbim, si duhet, me silësin e dur, përveç faktin, faktit që rrugët e Shqipëris kishë një bilans, si kur ishte bilans lufte, kishim edhe këta amortizime në shpet investimeve. Që kush është ekonomisë të i di mirë të gjëra, e kupton mësë mës mirë. Pra, ne po këthejmë në rentabilitet, po këthejmë në investimet e kryra, që janë investimet publike, janë qytetarëve shqiptarë, nuk janë tas një partije, dhe po vendosim një qëndrushmëri në mirëmbajti në rrugve, që sigurisht do t'i shërbej qytetarëve shqiptarë. Dhe okay. si do t'i shërbej me cilësi më të lartë të në sëndartin e rrugve, me sigurim më të lartë. Okay. Me qëllim që, që rrugët e Shqipërisë, Të mos tjenë as pak më ndryshë të se rrugët e Kosovës, të malit zi, apo të maqë edhe njësë, apo kujtë e qofë. Zotë Minister, Zotë Shehëm, duhet të leo këtu, ju falendore shumë, uh, okay, të opsori rëktejtë, sërishë të e një të nore, një të e një dhe e tërë nga Sokurbala, nga të një mërë. Falendore të Minister.